Të gjitha shkollat nëntëvjeçare dhe të mesme të qytetit të Shkodrës janë pajisur me materiale shkollore përkatëse dhe ka filluar këtë të hënë procesi shpërndarjes së librave shkollore, gjithashtu procesi regjistrimit të nxënësve. Fillimi I këtij procesi ka pasur disa vonesa për arsye të mungesës së disa teksteve dhe kryerjes së procedurave të fundit të inventarizimit. Megjithatë, sipas të dhënave nga drejtoria arsimore rajonale, ky proces po vjen normalisht në të gjitha shkollat të qytetit të Shkodrës. Procesi shpërndarjes së librave shkollore do vijë deri me datë 15 shtator, e deri në këtë datë çdo nxënës duhet të pajiset me materialin shkollor. Çdo prind apo nxënës mund të blejë tekste shkollore pranë shkollave përkatëse.